Rikthehemi, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës tani. Milaim Zeka, gazetar dhe publicist I njohur I Kosovës, ish deputet në Kosovë, I cili u tregua kritik për debatin mbi praninë e artistit serbo-kroat Goran Bregović, duke I quajtur atë politizim për të ardhur keq, që kritikoi qëndrimet e vetvendosjen e Albin Kurtit për çështjen, ishte mbrëm I pranishëm në festën e birës në Korçë së bashku me familjen e tij. Ai mbrëm, por edhe më herët, ka bërë disa deklarata të cilat do t'i elaborojmë në një bisedë Skype nga Korça, ku ai po qëndron për disa ditë. Përshëndetje zoti Zeka, faleminderit që pranuat kemi së bashku këtë komunikim. Faleminderit juve. Së pari kam dëgjuar që ju pëlqen shumë Korça, përse? Unë në Korçë kam ardhur për herë të parë në vitin 1991. Më kujtohet dita kur sekretari I Shtetit Amerikan James Baker e vizitoi Shqipërinë. Unë isha në Korçë. Kam bërë një film dokumentar për arratisjen e refugjatëve në atë kohë në Greqi dhe në Itali, kështu që gjatë punës time si gazetar në radio televizionin e Suedis e kam mbuluar Ballkanin, kryesisht Shqipërinë, dhe gjithmonë kam aterru në Selanik, pastaj nga Selaniki kam ardhur në Korçë për ta shijuar atë qetësinë skandinave dhe kam vazhdu punën time nëpër Shqipëri. Prap jam kthyer në Korçë, nga Korça në Selanik dhe nga Selaniku në Stockholm. Duhet të them që janë dy qytete shqiptare që më japin qetësinë shpirtërore të Stockholmit, është Prizreni dhe Korça. Unë dje ju pash, ju morët pjesë në festën e birës. Cilat janë mbresat tuaja nga mbrëmja e kaluar? Unë kam ardhur thjesht për të marrë pjesë tek birra dhe te festivali I birrës, sepse birra Korça është prodhuar për herë të parë në vitin 1928. Është një birrë që na ka bashku gjithë shqiptarëve gjatë gjithë këtyre viteve dhe në heshtje është një demonstrim anti atyre shqipfolsve, të cilët duke e përdorur Bregovićin, një këngëtar I cili nuk është serb, po është kroat o bosnjak, dhe që unë fare nuk di për biografinë e tij, sepse unë në radhë të parë nuk dëgjoj kur në jetën time këngë serbe, dhe nuk e zotroj, domethënë gjuhën serbo-kroate e kam mësuar në Suedi, por unë nuk jam nga ata njerëz të cilët e simpatizoj Bregovićin, por sidoqoftë Bregovići nuk do të ishte në asnjë mënyrë moll sherrri në mes ne shqiptarëve që të shfryeshin të gjithë të frustruarit e Kosovës, ata nostalgjikët e Miloševićit dhe të Titos, të cilët kanë qenë shërbëtor për gjithë jetën e tyre, domethënë kanë qenë argat të Beogradit, tani janë shndruar në antishqiptar, të mbuluar me atë petkun e patriotizmit, dhe këta njerëz nuk janë duke sulmuar Bregovićin. Këta njerëz janë duke e sulmuar Shqipërinë dhe Korçën, një qytet prej cilit kanë dalur mendjet dhe shpirtrat më të ndritur të kombit shqiptar. Kështu që mbi bazën e kësaj, unë kam qenë kundër këtyre zerave, jam kundër këtyre zerave dhe natyrisht që unë nuk do t'jem, do thot, në koncertin e Bregovićit, e kam kritikuar bashkinë e Korçës, e cila ka mundur të ftoj këngëtar, qoftë Rita Oren, qoftë Dua Lipën, ka pasur këngëtar shumë emra më të njohur në botë, por çuditërisht këta zera në Kosovë nuk protestuan mbrëm kur një grup racist dhe fashist anti-shqiptar mbajti koncert në Leposavić të Kosovës, por këta njerëz gjithmonë merren me shqiptar dhe me Shqipëri. Kështu që ne mendoj që nuk e kemi luksin që të krijojmë përçarje, sepse në të kaluarën ne në Kosovë jemi dënuar pse kemi dëgjuar Radio Tiranë, ndërsa ju në Shqipëri jeni dënuar, jeni ndjekur dhe jeni përsekutuar pse keni dëgjuar Radio Prishtinën. Zoti I madh, tani jemi të bashkuar dhe nuk duhet, po e përfundoj, që
të përdorim Bregovicin si një element përçarës në mes neve. Ju mendoni që ky debat u nxit nga qarqe të caktuara, zoti Zeka? Për Bregovicin e kam fjalën. Të gjithë ata gazetar, opinionist, si andej e si këndej, shpryrjet e veta ose ato frustrimet e brendshme edhe seksuale i kanë shfry jo tek Bregovici, por tek Shqipëria dhe për turpin më të madh në këtë përzierje dhe në këtë shpryrje shoveniste, balkanike, primitive, qëllimisht e kanë futur edhe birrën Korça. Unë kam folur me pronarin e birrës Korça, me zotin Irfan, para se të vija këtu, dhe a i thot që po të pytej birra Korça dhe pronari kësaj kur asnjëherë, ama asnjëherë nuk do të ftohej Bregovici në këtë fest. E para dhe e dyta, aq sa unë kam lexuar në një komunikat nga fabrika e birrës Korça dhe nga pronarët e kësaj fabrike, ka dalë që një lloj proteste pse Bashkia e Korçës ka kërkuar pagesë pikrisht në koncertin e Bregovicit. Dakor, po Bregovic nuk është era e parë që vjen në Shqipëri, ai ka kënduar dhe në Tiranë në vitin 2006. Përse sulmohet Korça sot? E dashur, Bregovici ka ardhur në 2006 dhe kryeministri aktual i ka dhënë çelësin e Bashkisë të Tiranës dhe unë në atë kohë kam shkru kundër ardhjes së tij në Tiranë, por për informacionin e juaj, në para disa vitesh, nuk më kujtohet cili vit, u ftun nga televizioni Klan Zdravko Çolić, një serb tjetër, dhe nuk u bën fare zhurmë. Unë mendoj që në kësaj fushate i kanë kry disa gazetarë të paguar të Kosovës nga qarqe të biznesit, të cilët janë të lidhur drejt për drejt me Beogradin, bizneset që edhe landën e parë e marrin pikërisht nga Serbia dhe nga Beogradi. Unë e kam quajtur si çuçërllëk dhe një ligësi me paramendim anti-shqiptar, tërheqjen e birrës Peja nga ky festival, sepse në fund të fundit po të ishte pronari i birrës Peja ndonjë patriot me emër, ai do duhej që të kërkonte nga të gjithë pronarët e birrave ose pjesëmarrësit e këtij festivali ose të kësaj feste, që të boheshin në një mbledhje të jashtëzakonshme dhe të dërgonin një peticion Bashkisë të Korçës ku të kërkonin tërheqjen e këngëtarit Bregovic. Du të them edhe diçka e nderuar. Ju në Shqipëri e dëgjoni Bregovicin si artist dhe si këngëtar dhe ju e vlerësoni Bregovicin mbi artin, mbi shijen e muzikës që mund ta keni për te. Ndërsa ne në Kosovë e adhurojmë Bregovicin, e duam Bregovicin, kur po them ne në Kosovë, tash po flas në emrin e këtyre kritikëve të Bregovicit, dhe janë pikërisht këta publicist, këta gazetar dhe këta biznesmen, të cilët në raftet e tyre, jo të libra, sepse nuk kanë libra, por në raftet e tyre kanë muzikën e Bregovicit, madje edhe muzikën e gruas të Arkanit, Cecës, e cila kur mbajti dikun vitin 2006 ose 2007, nuk e di saktësisht vitin, por mbas përfundimit luftës të Kosovës, kur ajo mbajti koncert në stadionin e Shkupit, kanë shku mbi 100 autobus të mbushur me plot shqiptarë të Kosovës dhe qindra makina për ta pa koncertin e një këngëtarje serbe, e cila në deklaratën e saj ka thënë tekstualisht kështu:
si kur ta dija që muzikën time e dëgjojnë shqiptarët, unë asnjëherë nuk do të këndoja. Imagjino tani, këta njerëz që shkojnë dhe morrin pjesë në koncertin e Cecës, ose reagimet e disa këngëtarëve të Kosovës, të cilët jo që janë rritë me muzikën serbe, por edhe i kanë kënduar edhe Titos, edhe Jugoslavis, dhe edhe frizurat i kanë kopje të këngëtarëve si Ceca e Dragona, sot janë ngritur kundër Shqipërisë, kundër Korçës, jo kundër Bregovicit, sepse këtej kufirit ekziston një grup i caktuar i njerëzve i cili flet në mënyrën më primitive dhe më barbare kundër kosovarëve, kundër shqiptarëve të Kosovës, duke u tallur ja na erdhën këta malokët e Kosovës, ja na erdhën turista këta primitivat e Kosovës, dhe e njëjta gjë ndodh në Kosovë nga nostalgjikët e Jugosllavisë, të cilët e shohin veten si shumë të moderuar dhe tepër intelektual, në qoftë se pikë të referimit e kanë Beogradin dhe jo Tiranën. Unë për veten time nuk e kam ndirë kur në jetën time veten inferior ndaj askujt në Tiranë, as në Korçë, as në Ersek, në asnjë qet të Shqipërisë, dhe sepse ndi veten shqiptar dhe unë du Korçën sikur vendlindjen time, sikur se Drenicën. Por njerëzit të cilët kanë në shpirtin e tyre vakum intelektual, njerëzor, edukativ, këta njerëz në vend të një analize të vërtet, këta pastaj ngrijnë murin kinez të përçarjes dhe të urrejtjes, gjoja që ne jemi dy popuj. Po e përfundoj, ju me siguri që e keni dëgjuar atë luftën titanike të disa pseudo-intelektualve shqip-fols jugoslav, të cilët e kanë shpikur gjoja se ekziston edhe një gjuhë e re shqipe që është gegnishtja, dhe kemi disa intelektuaj të Kosovës të cilët thonë që ekziston kombi kosovar. Ekzistojnë qytetarë të cilët kanë në shtetësi kosovare, por ne jemi shqiptarë, gocat e mia që jetojnë në Suedi dhe janë të lindura në Suedi, të gjithë njerëzve u prezantohen si shqiptare. Do thotë jemi një kombë, por që dallojmë në disa pika, kemi pak mentalitet të ndryshëm. Është për të ardhur keq e gjitha kjo në fakt se Korça njihet si një qytet me tradita, një qytet me kulturë edhe me figura patriotike. Megjithatë, zoti Zeka, ju në mos gabohem keni bërë një shkrim për Bojken Abazin. Si e gjykoni ju, është pyetja radhës, qëndrimin e vetëvendosjes në raport me këtë ngjarje dhe me Shqipërinë? Tani, Albin Kurti, së bashku me gjithë këta Bojken Abazat e Shqipërisë, ka disa vite që mbjellin urrejtje në mes Kosovës dhe Shqipërisë. Ka njerëz në Kosovë që duke e shoh Sali Berishën, kanë dashur të mbjellin urrejtje Kosovë-Shqipëri. Ka njerëz atje si Albin Kurti që duke e shoh qeverinë aktuale dhe kryeministrin aktual Edi Rama, kanë shku deri në atë pikë të marrëzisë, sa që kanë refuzuar edhe vaksinat e dhuruara nga qeveria shqiptare. Do me thonë, Albin Kurti nuk e kishte për turp që të pranonte ndihmat e Vučićit rreth testimeve për COVID-19, por refuzoi ndihmën e Edi Ramës kur i ofroi vaksinimin e qytetarëve të Republikës Kosovës. Tani ky Bojken Abazi, për cilin nuk ka votuar as familja e tij në zgjedhjet e fundit, është pikërisht ai i cili del dhe ban propagandë gjoja se Bregovici është ky, është ai, së bashku me Albin Kurtin. Albin Kurti
është abuzuesi shekullit që 100 vite unë nuk njoh politikan i cili ka folur në gjuhën shqipe e që ka abuzuar me kombin shqiptar në përmasat e Albin Kurtit. Albin Kurti ka ardhur në pushtet në Kosovë duke gënyer shqiptarët matan kufirit se ai lufton për bashkim kombëtar. Albin Kurti ka qenë kundër bombardimeve të NATO-s, ka qenë kundër konferencës së Rambujës, ka qenë kundër pakos të Ahtisarit mbi bazën e kësaj pako u shpall pavarësia Kosovës në vitin 2008. Albin Kurti dhe gjithë përkrasit e tij kanë qenë kundër flamurit të shtetit Kosovës, kundër hymnit të shtetit Kosovës, asnjëherë nuk janë betu në parlamentin e Kosovës kur e kemi bërë betimin si deputet, gjithmonë e kanë mbajtur flamurin kuqezi, pra flamurin kombëtar, dhe të gjitha këto premtime i shkeli me dy këmbë Albin Kurti dhe sot është bërë sikur ata makushat që e pusin kokën në rerë, ka harru bashkimin kombëtar, ka harru urrejtjen e tij ndaj flamurit të shtetit Kosovës dhe gjitha me radhë dhe po vazhdon abuzimin kundër Shqipërisë përmes Bregovicit. E kuptoj. Si e komentoni qëndrimin e Albin Kurtit për Ballkanin e hapur, zoti Zeka? Ballkani i hapur ka ardhur si rezultat i një mbështetje absolute nga ana e kancelares Merkel, presidentit francez Emmanuel Macron dhe shtëpisë së bardhë. Unë nuk mendoj dhe nuk besoj që Edi Rama mund t'jetë aq budalla sa t'i hyjë një valle të tillë pa miratimin e Berlinit, Parisit, Londrës dhe Washingtonit. Mos pjesëmarrja e Albin Kurtit në Ballkanin e hapur është gabimi më i madh politik në jetën e tij dhe fakturën e këtij gabimi politik do ta paguajnë qytetarët e Republikës Kosovës. Enver Hoxha nuk e ka shah në mënyrë ma të rëndë perëndimin e sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës se sa Albin Kurti. Juve ju kujtohet fjalimi i tij në Parlamentin e Kosovës kundër Shtëpisë të Bardhë, ku doli me atë prallën e tij famoze se gjoja po përgatitet coptimi dhe ndarja e Kosovës në Washington. Dhe kjo ishte arsyeja që gjoja Albin Kurti nuk po merrte pjesë në atë ceremoninë dhe në nënshkrimin e asaj marrëveshjes së famshme në mes presidentit Vučić dhe kryeministrit Kosovës Abdullah Hoti. Kështu që Albin Kurti do duhet ishte në Ballkanin e hapur dhe në qoftë se një njeri do duhet të ndihej në siklet dhe i poshtruar për të marrë pjesë në këtë forum, do duhet ishte presidenti serb Aleksandar Vučić e në asnjë mënyrë kryeministri i Kosovës, sepse prania e kryeministrit Kurti në Ballkanin e hapur indirekt do të thotë që Serbia po e pranon pavarësinë e Kosovës. Si besoni se do të shkojë më tej kjo iniciativë? Në bazë të informacionit që unë kam, Bashkimi Evropian ndan miliarda euro si ndihmë për vendet e Ballkanit, në qoftë se minimum 3 vende bashkarisht paraqesin projekte të përbashkëta. Imagjinoni e nderuar se një kryeministër idiot, siç ishte zoti Gruevski, i cili tani më është i dënuar dhe jeton si azilant në Hungari, ai e mbajti Maqedoninë e Veriut të izoluar plot 20 vite, të pa integruar, pa hyrë në paktin e NATO-s. Dhe fuqia e perëndimit e detyroi qeverinë e Maqedonisë që ta ndroi emrin e aeroportit nga Aleksandri i Madh në aeroportin e Maqedonisë, të ndroi edhe emrin nga Maqedonia në Maqedonia e Veriut. Imagjinoni se çfarë kosto të lartë pagun një popull kur në krye ka
politikan idiot të formatit të Gruevskit. Prandaj, mbi bazën e këtyre projekteve të përbashkëta në mes Shqipërisë, Maqedonisë dhe Serbisë, unë kam informacion që Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndajnë plot 35 miliard ndihma për Ballkanin. E kuptoj. Dhe në fund do doja të riktheshim edhe njerë festës birës, sepse unë dëgjova që ju sugjeruat mbrëm një fest bire dhe në Prizren. Do ishte mrekullia Zotit me u bën një fest birre në Prizren dhe birra Tirana me në ardhë edhe në Prishtinë, dhe mbrëm me thash me shaka po e ri përsëris që shikoni, birra Korça e ka një karakteristik të jashtë zakonshme. Është një birë që si duket e ka ujnë e mirë dhe është një birë që nuk të frynë dhe ndikon edhe në trurin të paktën të nusës time, e cila duke pi mbram birë Korçe më tha, o burrim, a jetëja dikush tjetër, tha se ju dashuru prapë në ty. Kështu që përmes këtij mesazhit të dashurisë u baj thirrje të gjithë shqiptarëve që të na bashkoj birra Korça, të na bashkoj Korça, sepse Korça i ka dhënë trum gjithë kombit shqiptar dhe stërgjyshrit ton nga Kosova, shumica prej tyre janë shkolluar në liceun e Korçës. Prandaj ne si shqiptar duhet me fol për gjëra që na bashkojnë. Dhe ajo që na bashkon është pikërisht edhe birra Korça, edhe butësia dhe qetësia e pastërtia që nuk e gjen në asnjë qytet tjetër të Shqipërisë përpos në Korçë. Në qoftë se ju vini në Korçë, mbramën e kam qenë në shoqërim me turistë francez, ata habiteshin se si nuk kishte askun në Korçë plehra, se si gjithë ata njerëz, me mira njerëz, ishte një qetësi e jashtëzakonshme. Kështu që une jam shumë i lumtur, kam bërë një pushim të jashtëzakonshëm me gocat e mia që ju kam tregu edhe liceun, edhe muzejt, edhe ato kishat e jashtëzakonshme, edhe të gjitha në Korçën e bukur. Më vjen mirë. Faleminderit shumë për këtë intervistë që realizuam së bashku. Ju uroj punë të mbarë në vim. Unë të falenderoj ty dhe gjithë stafin e News 24. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Zeka.